shum tek ato nisin, beta të shiet një lësh shumë e shpejt në ajvi tash më ndryshe se era tjera një killi ato nisin, triple kill këtu e dojnë trishën e blink përjavët sa jo është e resa i bërketonës blinkulito edhe gjenësit dhe të tjetë nga të për vjën një rosh bë double pop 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 kolatron nga isin të kila së njëri të kila s'ka ndodhe këtu qek double kill dhe së njëri triple kill kës një në lover dhe QX në avën instant killing faktën kvotër për letorve të Eagles pika 12 për blek qa shodë qa pila na i exit break mi po i lezeshëm hunting për Gullito në të të shiat një walk tap i Gullitos nuk le janë këto dhe edhe një tjetër atjes edhe në spray që e killen nuk ko kitë, kjo është probleme për ekipën Blink dhe Gullito dhe se vendos të sejtë. Shuar exit flega, fenomenal. Njo e të silopsin, shumë shpesë se njerë eliminat. Edhe debo, double kill i ti, triple kill i platros, një tretë shumë i shpeti atë një qëtë. Silopsin në sajtë, nuk ko shumë ko për Eagles, platro atje. Double kill edhe GX të kill. Shuar ndalise. Double kill i bletorit, një me një situata këtu. Kundër GX, metët e shiët, nuk ko ku atje. Ja, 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 GX i ka me nxjerë këtë rëndë të e pasë për nësysh kohën edhe avantajshin e rundi që e ko 9 sekunda ko. Krejt që ka i duhet GX i është me psu, krejt që ka i duhet Gledorit është me plant, a ka me pik Gledorit! Gledorit e fitë këtë rëndë për Eagles, një kembës shumë i mirë, 2 sekunda ko. Piki GX, që e killin e 3 Gledorit, pika 8 e Eagles. Zemre Gledorit! Ekipës Eagles një pusë këtu, mjaft i mirë atje, nuk arritë të eliminë e vjetarit, Gullito dhe Sinopsi me nga një kill. Erik thejnë në 2-3 situatën e të mjë të blek, MVP-a Debus 1-2 të është situata, atët kemi edhe 2 killat të tjerë, apo blek në të shkoj për pike në 2-3 të. Në këtë shpipi, po ka më konë shumë shtirë, tja një mjë shëtë të më njerë, Gullito nuk e falë mundësin, Gullito nuk e jep mundësin. Adhë përja Gullitos në këtë rast e i kejë, që s'pë djeta është në VP, qëka është Pipo? Nukësit dhe se largën demë për një save të famosit të pakten. Pika 15 për Blenga, match point në shumë ofër fitores të Infernus pashtë. E tashë Gullito një ëmbëllësi për fundë, knife në demën për pikën e 15 të Blenga. Qërtor të ambishi Pipo. Hyperi me double kill këtu nuk është GX dhe fladrë përsh Hyper një kill tjetëri se njerit 3-3 vetë se shkon situata atje valoni për ekipën Eagles qenë plendin këtu në A-side do të shkoj për i tek ekipa plendin atje Gullito ko kit këtu pse jo me kit pse jo me kit o shumë e mosh nevohë këtë i tek vijin 2 e sota për se njerit shko shkjo se njerit Shmari Tiki, solo rritik! Vjen edhe Smokey i parë, a ka defense, pejtë glatras, apo kanë eliminu me një one tap eagle. Vjen entry në shark, një flash shumë i mirë, mi po flatra eliminon Hyperin. Vjen edhe flash i ditë, për jo për flatran. 4 killa! 4 killa në vjera! Ace ka flatra, tjene në finals! Ace vjeto! Shmari Hulti shokit për flatras! Ace në shartë nuk ka endri. Qfar vlatro? Fashës atje, shojmë një late long treng atash se njeri atje. Mja bjef kës prej se njeri triple kill. Nuk le anë ekipën Eagles të tepër të një long. Të shirë edhe vetë se kam vendus Eagles në tunnels ku GX. Mja bjef eliminon demon. Shojmë se vesh pa e përdive në minjë prej. Ku qenë një kill edhe GX një kill 3 shumë i shpeti valunit 3-2 tani GX atje nuk një ras atë njësit as valunit pak të për një kill të mund qëm një kill të më thonë është e pa e pa në minimi hila që duhet rikëthem atër duhet tjetë kërën në pavar të tëreve se fillon executin e long double smoke të në city një boost të ekipës tigrës betë të shqit atë gjenë një kill double one tap double triple kill atje shka është këlletor triple kill të latrove se vjen me një lejtë
Një më të mund t'ja pa më të zoj te, po eliminon si nuk se nuk lëndë një entry të ti në B-side. Nuk ku të t'blink, shojmë një split të red, dy në short, një në mid dhe një në lover, një push i devil. A dhe ta ri këtë retake, një më të tëvë, nuk qindët askush atje, se njeri eliminon Valionin, devil me një kill tjetër, edhe një kill tjetër, 4 kills këtë round në pika 6 për Eagles. Një luj më shvejt ta shqet link, tre në tunnels, një në mid, pashtu edhe një në t-side ku një Fletari, edhe Valionin, edhe Senerin, edhe një në skup atje. O, për killi tjetër, nuk Leon Gullito, 3-3 me seri këthe si dota.